Shërbimi që japin noteret në Kosovë, në fakt është vlerësuar si diçka që ka ndihmuar në ngritjen e shërbimeve juridike dhe në përshpejtimin e procedurave, praktikisht pa pasur nevojë të keni persona që i njihni apo pa pasur nevojë të shkoni në procedurë të ndryshme për të kërkuar atë që ju takon për të kryer punën tuaj sa më shpejt dhe sa më mirë të jetë mundur. Dhe tashmë janë shënuar 5 vjet që kur në Kosovë po vazhdon të funksionoj shërbimi i noterisë dhe për 5 vjet sukses me të odës e noterisë Kosovës është thënë se kanë arritur të jenë me shërbimet nivelit edhe evropian. E du të kemi mundësi sot të zhvillojmë një bisedë këtu në studio dhe për të na rrëfyer për punën që bën në tërësi është kryetarja e odës e noterëve të Kosovës, zonja Arbena Shehu. Mirëse erdhe. Mirëse u gjeta. Është naci që du të mund të zhvillojmë këtë bisedë natyrisht për të paktën suksese për një segment këtu në Kosovë, sepse kryesisht ka ankesa shoqëria, dhe po më duket se te noteria jo fort, apo ndoshta hiq fare, por këtë ma shpjegon vetë, gjithsesi për 5 vjet nuk është kohë shumë e madhe, por po cilësoni shumë të suksesshëm. Si rrodhi përgjatë këtyre viteve puna dhe aktivitetet? Sigurisht se qytetarët e Republikës së Kosovës, mbase edhe ishin lodhur me ngarkesën e landve në gjykatë dhe pritjet e gjata në atë kohë, do thotë për të vërtetuar një autorizim, ne e dimë gjithë secili që kemi pas ndonjë kërkesë, është dashur me marrë një numër në gjykatë, me pritë radhën dhe me pritë me orë të tëra. Normalisht se me fillimin e sistemit të noterisë janë lehtësuar jo vetëm qytetarët, por edhe bizneset, edhe institucionet, të gjithë ata që kanë pas nevojë për shërbime të noterisë, bankat për shembull. Në rastet kur se cili qytetari ofrohet ose i qaset një zyre notriale, normalisht se fillimisht ai konsultohet me noterin edhe paraprakisht për mes telefonit, me që edhe numrat tanë janë publik dhe online edhe gjinde në web faqin e odës e noterve të Republikës e Kosovës. Në thot aty është lista gjithë noterve që funksionojnë dhe operojnë në gjitha komunat e Kosovës. Kjo është një lehtësim shtesë, sepse ti para prakish po e pregadit klientin tënd se qëfar dokumentit duhet posedoj për hartimin e një kontrate, një autorizime ose deklarate, momentin që aji sjell dokumentacionin, procedohet rasti, pala pret në zyre në noterit dhe rasti kryje shpejt. E gjitha kjo risi, dhe me thënë, në sistemin e drejtsis, ka ndikuar pozitivisht tek qytetarët e Republikës e Kosovës. Ne kemi pasur në base edhe disa anketat të vogla që kemi bërë për në nevoja tona për të parë se ku gjindemi me rezultatet dhe sistemin e noterisë, po e pyte një qytetar të thjesht në rrugë për shambull se a do dënë të ashqyrtoj një qështet të trashëgimis tek zyret noteriale apo ta procedoj në gjukat, a i me njëherë ka me thonë, ju në gjukat nuk dua, dua të noteri. Dhe noteri përfundon që shka shumë shpejt. Ashtu, kjo nënkupton edhe efikasitetin e punës noterit. Duke marrë në konsiderat se një rast në gjukat për shqyrtim trashëgimis ka gjatë me vitet të tona, 4 ose 5 vite, ajo tek noteri përmbyllet me një javë kohë, marë në konsiderat që fillimisht duhet të pregatit e dosja, dokumente që kërkohen konform ligjit për shqyrtimin e një rasti, dhe pastaj noteri shumë shpejt dhe marë dhe akt vendimin e trashëgimis, për shembull. E kjo gjithë nëse e krahason tani një javë me 4 vite, sepse momentin që blokohet një rast ose një lëndë në gjykat për 4 vite të tona, atër aty kemi edhe blokim, dhe me thënë, prona nuk është në qarkullim juridik, nuk kemë mundësi me tjetërsu, nuk kemë mundësi në rast që dënë me e marë një kredi, për e zëmë tablesh një banes apo diqka, nuk e hipotek për me mbulu, dhe me thënë, këj blokimi i landve dhe mos qarkullimi i pronës në qarkullim juridik, ndikon negativisht edhe në zhvillimin ekonomik. Unë mendoj që qytetarët vete kam vlerësuar se efikasitetin e punës e noterve me ofrimin e shërbimeve shumë të shpejta, siguria juridike është në nivel shumë të lartë për palet, sepse më herët në gjykatë është vërtetuar vetëm në nënshkrimi i paleve, ndërko që noteri mban përgjegjësi edhe për përmbajtjen e aktit. Në rast që një noter e dëmton një pal të drejtë për shkak të pakujdesisë të tij apo vigjilencës që nuk e ka marrë rastin me trajtuar me holësi dhe me vëmendje të shtuar, atëherë normalisht se noteri do e mbuloj shpenzimet për dëmin e shkaktuar që i ka shkaktuar palës së tretë. Dhe kjo ndikon që
pas efikasitetit dhe shërbimit të shpejt, dhe në qytetarëve dhe institucioneve, është edhe siguria juridike më nivel maksimal, sepse se cili notere ka parasysh përgjegjësinë që bartë mbi supet e veta. Dhe kjo bën që qytetarit i besoj, se kur ndjesh sigurt, normalisht. Atëherë që të mos bësësh, se të mos... Normalisht. Në base, duhet të cekim edhe pak historinë e fillimit të shërbimit të noterisë. Në fillim, kur palet në qaseshin në zyre tona, kemi qenë më pak edhe noter në numër, pasim baronim shërbimet, se cili qytetar ka pyetur se tani a duhet shkoj edhe në gjykatë të amarë vullën e gjykatës, sepse ky dokument nuk është i vlefshëm pa vullën e gjykatës. Kjo përshka këse autoritetin i noterit ishte një autoritet i ri në Kosovë, i cili nuk njihej asë një herë më parë, dhe ne jo vetëm që patëm rolin e kryerjes të shërbimeve ose ofrimit shërbimeve qytetarve, por roli ju në ka qeni dyfisht edhe në vedisimin e gjitha tyre që kam pas nevoj për shërbime tona. Kemi organizuar edhe tryeza trumbullakta në shumë në gjitha komunat e Republikës Kosovës, kemi ftuar në ato tryeza të gjithë akterët të cilet në dërlidhen dhe kanë nevoj për shërbime tona, po dhe ato që bashkëpunojnë me zveti. Po ashtu kemi shtypur shumë broshura informuese për gjithë qytetarët, kemi pasur edhe emisione, dhe me thënë televizive, ku neve kemi njoftu në barë opinionin se cili është roli i noterit, funksioni noterit, përgjegjësia, shërbime që i ofron noteri, dhe pas 5 viteve pun, tani nuk është në pyetje më besueshmëria, unë e cek edhe në fillim, sepse besimi më është fituar dhe nuk është diskutabil fare, por po e pyetë një qytetar dhe përmende gjykatën dhe noterin, do të thotë ai vetë përgjigja tij e parë do të jetë që jo, unë duhet shkoj te noteri. Për faktin se gjykata normalisht gjithmonë ka qenë stërngarkuar me lëndën me numër të pak të gjyqtarëve, të cilët kanë punuar në zgjidhjen e atyre rasteve. Mendoj që kjo është... Dhe këtu është ndihmuar edhe gjyqësori, sepse ka më pak lëndë në gjyqësor. Gjyqësori është shkarkuar nga gjitha lëndë jo kontestimore, do të thotë me faktin që noteri tani përpilon të gjitha kontratat që kanë të bëjnë me të tërsimin e pronës, qoftë shit blerje, qoftë dhurim, hipotekë, këmbim, po ashtu edhe autorizimet të ndryshme, deklaratat të ndryshme, trashëgimin, testamentin, dhe më thonë, e gjithë ky volum i punës i cili ka kaluar nga kompetenca e gjykatës në kompetencë të noterit në basë ligjit për noteri, kanë ndikuar edhe në shkarkimin e shumë lëndëve nga gjykata, dhe tani noteria konsiderohet si shtyllë shumë e rëndësishme e sistemet e drejtësisë në Republikën e Kosovës. Dhe këtu zbët fjalë, po e thumë për besim, ka që më tepër kur kryet puna letë, mjafton që noteri të regoj që krej që ka duhet për të pas dokumente, dhe prapë është në kontakt drejt për të pas, a duhet diçka shtesa, apo jo, ka kontakt me një person, jo... me procedura dhe byrokraci. Ashtu, noteri direkt, dhe me thëmë pala direkt i qaset noterit, ndoshta të gjykata, si dhe mos me përfacime, duhet saktosh avokatin, të bësh kërkesën e ankesën e padin, dhe me thëmë nuk je direkt me gjyqtarin dhe sa vije procedura, në bas të ligjeve, dhe thëtë gjdo shërbim ofrohet shumë me letë, dhe unë jam e bindur që se cili qytetari Republikës Kosovës këtë pjesë më nuk e ka me aqë vështirësi, se të shkosh të vërtetosh një autorizim në gjykatë, mua më kujtohet, dhe të thëtë, e ke marë si me mërzi ose si me tremë, se e ke ditë që ke me pritë me 5 orët e tana në kam, djeri sa të vijë e radhe. Dhe ato ma janë zhdukur, kështu që sistemi noteris ka ndikuar dukshëm në përshpejtimin e shumë landëve, në zhvillimin ekonomik të vendit dhe social, dhe mendoj që ne vetëm do avancohemi edhe më tutje në harmoni dhe në linjë me noterit botërore. Kur unë personalisht kam pas punë një herë me kam pas nevoj për ndime në noterit, nuk e besoja se pëndodhë në Kosovë ajo. Pritja mirë, qasja shumë pozitive dhe gjithë shka korekte. Dhe ndoshta këto e në vrejt gjithë shka dhe nga zyrtarit dhe institucional të vendit, kur e shënuat zyrtarisht edhe 5 vjetorin e funksionimit, ministrija në dëtyr tashme e drejtësis, patë i thëndër të tjera se shërbimet vazhdojnë të jenë cilësis njëjtë sikur se në vendet e zhvilluara. Si u bën kjo të ndjeheni? Me që se bëni punën gjdo ditë kuptohet, si në tërkë?
Normalisht që unë ushtroj edhe profesionin e noteres, po kam bisupe edhe barën e udhëhecit ose kryetarës e odës e noterve. Ndjehem shumë e privilegjuar që jam udhëhecja e parë, kryetarja e parë e odës e noterve, po kjo nuk është vetëm përgjegjësi, ose po mendoj privilegj, po ka qenë edhe përgjegjësi shumë e madhe, sidomos për mua, sepse përderisa kolegët e mi, noter, në fillim kam pas barën dhe përgjegjësin si me ju fillu punën si noter, përgjegjësin rrëth punës së noterit, unë që në fillim e kam pas dhe barën e fitimit të besimit dhe e autoritetit të noterit. Do të thot, ka qenë edhe ajo se si do të shkoj, ka pas shumë njerëz ose që kanë mendu se në Kosovë kjo është sistem zvicran i shteteve të zhvilluar edhe në Kosovë zdo të funksionoj. Andaj e ka marrë me shumë përkushtim punën e udhëheqjes odës e noterve, duke fillu nga kontaktet e para që në atë kohë në organizoj Gize, Gjerman, i cili naftoj në tryezat e rumbullakta dhe konferenca që organizoheshin për noterët e Balkanit. Këto ishin kontaktet e para dhe më kujtoj në fillim post që kontakteve që dëshiroja ti bëja me noterët e Balkanit, unë kisha dhe dëshirë edhe të shkëmbeja eksperienca. Këto ishin ato përpjekët dhe përvoja e parë që e mora se lidhur me funksionalizimin e odës noterve, lidhur edhe me noterin, dhe ne arritëm që pas një vitit përvoj të punës, të kemi delegacionin ekspert të cilet erdhen për inspektimin e odës noterve, zyreve notariale, kornizës ligjore, dhe ajo ishte një inspektim të jetë rëndësishëm sepse luan të rol në antarësimin e odës noterve në Unionin Ndërkombëtar të Noterisë. Edhe kjo ishte mjaftë sfiduese sepse ka pas shtetë të cilat nuk i kanë plotësuar ato kushte dhe nuk kanë arritur që të bëhen antare të Unionit Ndërkombëtar të Noterisë. Do të thonë, inspektimi ka qenë, janë habit ekspertat ndërkombëtar, sepse ne patëm filluar një 5-6 muaj prapa malit të zi, dhe Noteria e Kosovës u vlerësua nga ekspert delegacioni që erdhi në inspektim, si noteria më e mirë në Ballkan. Kështu që neve në vitin 2013 arritëm që të antarsohemi në Unionin Ndërkombëtar të Noterisë me të drejtë të plota, si antare 84. Edhe antarësimi në Unionin Ndërkombëtar të Noterisë ka qenë dimes shumë e madhe për neve, sepse me përfacimet tona që ne jemi ftuar regullisht në përkonferencat të ndryshme, kemi qenë edhe antarë të grupeve punuse. Ka ndikon në ngritjen e performancës? Ndikon shumë në ngritjen e performancës, sepse ato praktika që neve i kemi marë jashtë, praktikat më të mira, sepse e dim të gjithë në udhëtimet zyrtare nuk shkohet për të pushuar, agenda është full dhe ti je obliguar. E se shumë zyrtarë pushojnë, por me gjithë atë, unë e flasë për vetën time dhe për noteri, duke marë përgjegjësin e një institucioni i cili nuk kishte ekzistuar asë njëherë në Kosovë, ne këto përfacime i kemi marë shumë me pozitivitet, sepse ne në Kosovë nuk kemi pas asë nga kushtë të mësojmë. Për shembull, avokati e pyet avokatin ose gjyqtarin dhe konsultohet për një land. Në Kosovë kënë të pyet së shti për noterin. Atëherë këto pjesëmarje kanë qenë mëse të domosdoshme dhe të nevojshme të shfrytëzohen maksimalisht për shkëmbim të eksperiencave. Ne ato eksperienca i kemi sjellë edhe në Kosovë, po ashtu në bazë kontakteve tona kemi arrit që ne të sigurojmë edhe trajner më të mirë ndërkombëtar të çështjeve notariale noter, të cilët kanë ardhur dhe na kanë trajnuar. Për shembull, kemi pas noter nga Zvicra që na kanë ligjëruar për tema të ndryshme, kemi pas noter nga Franca, kemi pas noter nga Gjermania. Do të thotë, pas trajnimeve lokale që kemi mbajt, është bërë shumë punë e madhe për 5 vite. Dhe ajo që neve sot garojmë me vendet evropiane është falë drejtuesve të odës e noterve dhe falë punës shumë të përgjeshme të noterve në përgjitha zyret notariale. Mendoj që ne kemi ditë i shfrytëzojmë kontakte tona, mundësi tona që na janë dhënë dhe i kemi shfrytëzuar maksimalisht dhe pozitivisht. Ju keni pas edhe tashmë vizitën e presidentit të Unionit Ndërkombëtar të Noterisë dhe të përfaqësuesve të Institutit Ndërkombëtar të Noterisë, të cilët thanë shumë fjalë të mira, me siguri se e njohin ata punën, më qenë se tregove që kanë ardhë për të pa nga afër se si po angazhoheni, ata kanë lavdru punën e noterë dhe në vend, por i kanë inkuraju noterë që të përforcojnë edhe më shumë kompetencat të tyre. Qëfar do të thotë kjo, ti përforcojnë kompetencat noterët?
pyetje shumë me vend, me që edhe në emisionet që kam pas tjera ose përfacimet televizive nuk kam pas pyetje të këtill, është pyetje shumë e rëndësishme. Në çdo vend tjetër, do të thonë qoftë në Ballkan ose qoftë jashtë, kompetencat e notarit gjithmonë sa vinë shtohen. Për shkak të përgjegjësisë, besueshmërisë, do të thotë. Po friksohen këtu ndoshta gjykatë që u merrni vendet të punës. Jo, kam mjaft punë sepse notari kryen gjithë anët që nuk janë kontestuese. Ne kryjm punën jo kontestimore dhe kam mjaftueshë për gjykatë që kryen punë kontestimore, rastet e kontestueshme. Çfarë duhet të shtohej si punë juve? Po për shembull në rajon në Ballkan në fillim notarët nuk e kishin trashëgimin. Madje edhe te neve filluan, është një zbrazim ligjore ku ta kontestojnë notarët gjëja s'ka pas të drejtë ta shqyrtoj trashëgimin. Mirë po, trashëgimia dhe numri lëndëve i cili është zgjidh në zyret notariale, ka treguar rezultat pozitiv. Dhe tani është logjika, do e mbash një rast 10 vite ose 5 vite në gjykatë, apo ta shqyrtoj notari një javë. Dhe mendoj që kjo performanca e punës së notarit ka ndikuar që të shtohen edhe kompetencat në përzyret në bas ligjit edhe për notarët, si që ceka në këtë rast, për shambull, trashëgimin. Po këthejmë edhe të vizita e presidentit e Unionit ndërkombëtar të notarisë, zotit Delano. Ne kishim bërë ftesë që t'ishte prezent në 5-vjetorin e notarisë, me që Kosovën edhe para prakisht e ka vizituar edhe kryetari Unionit ndërkombëtar para prakë, zotit De Korps, i cili njëjt ka dhënë, ka pas, dhe me thënë, medalje pozitive për punën e notarëve. Dhe thënë drejtë, kjo ishte presidenti që sa po është zgjedhur, nuk ka 5 muaj ose 6 muaj që është zgjedhë. Unë e takova në Tbilisi të Gjorgjas, ku normalisht biseduam pak të dhe i tregova rëndësin e pjesmarës e ti në shënimin e jubilarit të 5 të sistemit të notarisë. Aje kishte pritur Kosovën ndoshta si vend më të varfër, nuk e kishte prit nivelin e punës sonë, sepse ne patëm kogja një agent të ngjeshur, presidenti kam bëri të ejtën, të premtën kemi pasur takimin e parë me ministren zonjën Dhurata Hoxha, pas taj kemi vizituar dy zyre ku kemi inspektuar punën e notarëve, më ndë kemi pasur dhe takim bordi, dhe kështu me radhë kanë vazhdu takime tjera. Jo vetëm që është fascinu me pritjen, sepse edhe ndoshta si me thënë si popull, nuk e di çfarë ka mund të ketë në mendjen e tij. Presidenti është fascinuar edhe me punën aktet si punon notari, edhe me takimet, edhe me pritjet, edhe me organizimin e konferences. Unë mendoj që kjo është një arritur mjaft e madhe, jo vetëm e Odës e notarëve të Republikës Kosovës, por ta pasqyrosh vendin tënë me sukseset dhe me organizimet që ne i prezentua me festimin, shënimin e jubilarit të 5 notarisë, është e mirë gjithë Republikës Kosovës dhe për këte me të vërtet ndjejmë shumë krenare. Zënë Shehu, qëfar ju mungon notarëve? Kjo, a ka diçka që ju mungon notarëve? Lidhet pak me kompetencat, por me siguri mund të ketë ndoshta diçka, ndonjë kërkesë që ju mund të keni? Notarëve ju mungojnë shumë gjana. E para që neve na mungon është qasja në databazën kadastrale. Se cili notarë, do të thotë edhe Ballkani, Maqedonia, me që neve kemi kontratat e shitblerjes dhe obligohemi që dokumentet pronësore në bas të atyre dokumenteve, certifikatës pronës dhe kopjes e planit, të procedojmë me raste që na paraqiten nga institucionet ose qytetarët e Republikës Kosovës, imaginoje do të thotë ne nuk kemi të drejt ose nuk kemi qasje që atë fletë poseduse që e prezenton pala në zyret notariale, ta verifikojmë. Për deri sa në gjitha notarit qoftë evropiane, ose dhe në Balkan, Shqipëria, Mali, Zi, notari ka qasje në databazën kadastrale, bile-bilem në Maqedoni, notari edhe e ndron titularin e pronës, e bën edhe ndrimin e titularit në bas të kontratës së shitblerjes. Ne kemi lobuar shumë, në fillim ka qenë shumë jo pozitive në base qasë, ndoshta dhe institucionet nuk e kam pasur një hurin e punës e notarit dhe përgjegjësinë që mban notari, sepse ka shumë raste ku një palë mund të prezentoj një fletë poseduse të falsifikuar. Dhe kur ke ato damet me prona, do të thot, janë... është ndjeshme. është ndjeshme dhe nuk është sikur 2 euro ose 3 euro, po ki të bëjsh me 10 mijëra euro.
me mandej për shembull me kërkesën që ne i kemi bë agjencionit katastral në atë kohë, nuk na mbështet baza ligjore, është ligji për mbrojtjen e dhënave personale, do të thotë kemi pas shumë telashe derisa ju i kemi bind, sepse edhe ata mandej organizuan disa trajnime në Maqedoni dhe jashtë në Estoni, ku pan se noteri me vetë faktin që është zyrtar publik i shtetit, duhet ketë qasje në regjistrat publik, sepse unë e kam punë të përditshme të tërsimin e pronës, dhe unë duhet momentin që ma prezenton pala ta verifikoj se është e sakt ai dokument të cilin e kam prezent. Tani e kemi ligjin për kadastrin në amandamentim e sipër, kemi arritur me punën dhe që kemi bashkëpunu me institucionet, që të fusim të ligji i kadastrit që noteri duhet, si zyrtar publik, duhet të ketë qasje në regjistrat publik. Presim shumë shpejt me miratimin e ligjit, që neve të në mundsohet qasje në regjistrat kadastral, do tjetë shumë një e arritur. Në realizimin e punës përditshme, absolutisht. Duhet folur edhe për diçka tjetër, sepse ne të gjithë dimë besoj që të punosh si noter është një funksion, një punë mjaft e lakmuar nga juristët në vendin tonë. Me gjitha të ka disa kritere që është për të ardhur mirë, por pyetja tjetër është që mund këtë lidhje pa tjetër, a ka noter mjaftushëm në Kosovë për të mbulut gjithë hapsiren, gjitha komunat, e që nëse dhije që noteret kryin punë vëdhëm të atyre komunave, kështu që nevojit e gjitha komunat këtë pakten noterin e vetë. Ne aktualisht kemi 74 noter të shpërndarë në për komunat Kosovës, me gjitha te kemi edhe komuna ku nuk ka noter, për shambull Skenderaje, sepse nuk ka pas kandidat në atë ko, akoma operon gjykata, ndërko që kemi edhe disa komuna të cilat kanë noter të pa mjaftushëm, është vetëm një noter. Ndodhë shumë shpesh që rrasë vdekje ose diçka dhe noterit dohet të mbyllë zyren dhe këtu blokohet e tanë kërkesa dhe puna. Kemi kërkesa për nevoja për noter të ri, sepse ne jemi generata e pare, dim të gjithë. Po ashtu, me që e cekja dhe të kompetenca teritoriale, unë besoj që në përgjësi dihet, me gjitha te, më duhet japë një sëqarim, një oftim, sepse se cili noter, i cili është i emruar nga Ministria Drejtësisë, për shembull, unë jam e emruar të ushtroj veprimtarinë e noterit në Prishtinë, unë obligohem në bazë të ligjeve aktuale në Kosovë që të zbatoj kompetencën teritoriale dhe nëse unë jam e emruar në Prishtinë, unë do të punoj vetëm rastet e cilat lidhen me komunën e Prishtinës, që nën kupton se se cili akt që punohet, se ka shumë palë që vinë dhe bëjnë kërkesë, thotë, unë e kam pronën e istok, po jetoj dhe veproj në Prishtinë, e kam pa mundur me lanë punën, me shku në istok, a mundë me e kry këto. Se cili akt që kryhet jashtë kompetencës teritoriale, me liqë konsiderohet nulle i pavlevshëm, që nën kupton se aty ku gjindet prona, aty edhe duhet të kryhet rasti. Mandej, pytja tjetër se e bërë 3-1, pytja tjetër ishte se po lakmojnë. Normalisht se unë inkurajoj të gjitha ata që kanë dëshirë që të ushrojnë profesionin në noterit, sepse më kujtohet në kohën kur neve ndjeknim ligjeratat për noteri, sepse s'kishim një huri, paraqitje si profesion shumë i rrezikshëm, se notert e parë kanë shkuar në Borg, në Maqedoni, në Shqipëri, ka pas edhe shumë femra dhe janë larguar. Ne sot jemi 14 femra dhe 60 mashkuj. Pra unë më shumë edhe inkurajoj edhe botën gjininë femrore, sepse është njëjtë, si kurse gjyqtari që ka përgjegjësi, si kurse noteri, çdo punë ka përgjegjësi, si avokati, do të thotë në çdo punë përgjegjësinë e bartë mbi veti, por duhet syqelësi, mos me ungut, klientët që vinë dhe i kanë rastet me urgjensë, bash atyre nuk duhet me ja u kry, sepse aty pëshihet diçka. Më më kujtohet për shembull në Paris, kur ishem në një trajnim dhe vizit zyreve notariale, noteri i Parisit thotë unë një muaj e marrë dosjen, e verifikoj, e kontrolloj, kam ko një muaj dhe de facto shumë e logjikshme sepse ketë bësh me tjetërsim prone dhe këtu lindin po sukry me syqelësi dhe verifikimet, atëherë aty mund të lindin shumë pasoj dhe shumë konteste. Ka gjitha këto dalin temat të tjera të cilët, se cila më vete dhe se cila nevojshme për të shqyrtuar detajisht edhe në këtë studio. Do të kemi mundësi pa tjetër që ju kemi për sëri në studio për të folë për këto tema cilat po i kuptojnë dhe po dalin për derisa po flasim.
Por për sot falenderoj shumë që erdhe. Unë sigurisht ju uroj suksese në aktivitetet që keni më tej, së cilit veç e veç noterve se kanë punë mjaft. Faleminderit shumë që erdhe sot. Shumë faleminderit për ftesën, ishte knaçi e imja. Faleminderit.